Shumë pallate në qytetin e Durrësit janë shpallur të pabanueshëm të paktën për momentin deri sa të përfundojë riparimi i tyre. I tillë është edhe ky pallat që ndodhet shumë pranë qendrës së qytetit të Durrësit. Me vendim të Institutit Teknik të Ndërtimit ndalohet hyrja në objekt, pasi dëmi është i riparueshëm, por momentin objekti konsiderohet i rrezikshëm. Siç dhe mund ta shihni nga pamjet, në këtë apartament banojnë banorë. Ata deklarojnë për kamerën e televizionit Adrianet se pa përfituar një bonus qiraje, nuk mund të shkojnë askund tjetër dhe në këto kushte janë të detyruar të jetojnë në këtë pallat i cili siç shihet qartë është i rrezikshëm për momentin. Pallati me numër 10046 në qendër të qytetit të Durrësit në lagje me numër 4 nuk ofron asnjë siguri, të paktën derisa të bëhen riparimet e nevojshme. Ka bujtë energjisë të varur, mure që rrezikojnë shembjen, shkallë të dëmtuara dhe pirgje me inertë e shikon në çdo kat. Njerëz që hyjnë dhe dalin nga shtëpitë e tyre, rroba nëpër balkone. Është kjo vetëm dëshmia e parë se këtu jetohet dhe pse kjo gjë është e ndaluar. Pamundësia për të gjetur një shtëpi për të jetuar ka bërë që 4 familje të këtij pallati të jetojnë këtu, mes rrezikut, frikës dhe ankthit. Sidomos në këtë moshë. Si jo, dhe njërë të tunet, një nuk zbresim do të në përshkallë dhe nga frika, dhe nga moshë, dhe nga të gjitha. Ne jemi të friksuar, që rrim, edhe natën gjumin e bëjmë të frikshëm. Një fjallë nuk jemi të qetë, nga gjithanët. Banorët deklarojnë se janë larguar për disa ditë, ashtu si kanë mundur, por janë rikthyer pasi nuk kanë gjetur asnjë zgjidhje tjetër. Po dimi se ne kemi frikë me jetu këtu. Ku të shkojmë ne? Ku të shkojmë? Ja, shkojmë një javë, ke një zitonë, prapë do të kemi në shpine. Ajo nuk e rrugë zgjidhje. Dhe keni ngritur ndërkohë, keni shkuar kjo bashkije? Keni shku, jo në hepërt, 4-5 herë kemi shku. Asë një nuk ardhë me në pa se si jemi, asë një s'ka ardhë pare. Qarë nuk kanë thënë në momentin që keni shkuar? Do t'i rullojmë. Do t'i rullojmë. Po se kur, ata nuk japi një rrugë zgjidhje. Neve e dim të gjë, kemi dëgjuar dhe në televizor, por ne nuk mundemi për të njëjtë arsye se gjendja ekonomike të bën se pronari që neve të shkojmë, do dhe lekë, do dhe para dhëmje. Ne këto nuk e kemi. Dhe kjo është arsye. Që pas tërmeti, deri tani ju ku keni jetuar? Këtu. Kemi dalë, kur ka qenë ai tërmeti fort, kemi dalë për jashtë, kemi ndezur aty. Ke rrugare, për sëri kemi ardhë këtu. 2 muaj pas tërmetit të 26 në Dorë të vitit të kaluar, këta banorë, por edhe të tjerë, pasi nuk janë të vetmit, kanë zgjedhur të sfidojnë fatin dhe të jetojnë mes rrezikut, duke shpresuar vetëm tek Zoti.